Si pasoje të shtënave me armë zjarri në lagjin Arbana në Prizren, ka mbetur i vdekur 48 vjeçari me inicialet BM. Personi i dyshuar raportohet se ka shtën nga automjeti dhe ka ikur në drejtim të panjohur. Policia ka identifikuar të dyshuarin dhe është në kërkim të tij. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësi i policisë rajonale të Prizrenit Shaqir Bytyqi. Rreth orës 18:46 minuta, policia është informuar për të shtëna me armëzjarri në lagjen Arbana. Një i dyshuar në drejtim të një viktime ka shtën me armëzjarri. Policia ndodhet në vendin e ngjarjes dhe ekipi i emergjencës në orën 19 është konstatuar vdekja e viktimës, tha Bytyqi. Ai tha se bëhet fjalë për viktimën BM, 48 vjeçar. Bytyqi tha se i dyshuar i ka shtën nga automjeti dhe është larguar në drejtim të panjohur, por policia e ka identifikuar tashmë dhe është në kërkim të tij.